qytar për qytar janë pa gjetur edhe 19 vjet. Luftën e fundit komuna Vushtrris. Mirë mi vesh. Një është për 22 majt. Alo, që ajo Bukuria Hasan Shkreli. Ajo është e pa gjinë. Tjetë janë gjinë, pro rrëth katunet janë edhe 18 vjet janë pa gjinë. Po, edhe djallin e kumë posë, po e kemi gjetë me 2005 në e kanë kryu pej batanice. Djallin e kanë marë rukon të spia e të miku i vetë, Gjibran Cicelijar. Atu i kanë marë me gjithë mikë të vetin, edhe aj qashtë në 2005 në e kanë kryu të dytë. 74 janë qaj grupë që janë marë, a posë që ati grupi vetë edhe qika asa shkretë. Të vorët kreti kanë marë edhe i këna kanë qatu në kanë. Vucina maj pari, që konë komandanti i qytuj komunës Vushtrris. Aj Kumpiroviqi, Aranët e tjertë. Pasha zoti me emna nuk po mu i di që ta i di kështu. Një farë Zorani është i Prilluzhës, Zoran Kostiqi. Aj ka qenë komandanti zonës pej, klysyrën, klysyrë atje. Aj e ka dhe urni që ka ndesh kanë bo me Vucinën. Edhe kryetari komunës. Kë Doknici. O, Doknici i ka thirë prej Beogradi, ka thonë më ardhë dhe i ka prua paramilitarët më ardhë me në kojtë në unën qëtu. Doknici vetë, me Vucinën, e me Kumpiroviqin, e sa tjere, tjere, tjere. Në 99-ën i kanë marë, në 2005-ën po bohën veç 5 vjetë. 5 vite. Vëllohaj pej popli ka, pej institucioneve, pej këtynë shumë pak ka për kraje për ta. Shumë pak. Ju, edhe 1600 e diçka janë pa u gjinun, shumë pa ka kujdes për ta. Marëm kishartë pe i pushtetit, shkurt, pa marë parasysh kush janë e të kjanë. Ja, gjas kanë bo për kitë punë. Hec, jo, letetim kajtë bota që kur dhë njëherë për herë s'ka për tyri. Kisha mu jo thonë, ma shumë me bo. Deri sot kur dhë su bo. Qështu, duhet me përkas, ta përkrahen pej pëllit, pej institucioneve, që me bo ma shumë për të po shahere. Kjo së kurgju deri sot. Pej qeverije s'kemi kurgju. Unë e jëmë të atë në shoqat, që mena me ta, edhe pej i këtyne, i vetë mi është i fargëzimi, Mikullovësi që është të dhonë dihëm për qita familjarë tyne që ka mundësi, pa e s'muni ma krejtë, kurse kanë tjerë, qëri rënë. Me korabe, me ranë, fjumë për fjesë, s'ko kur gjurë. Qështu, egzimi po. Me ahu punoj, zotis ahu. Shumë pak, rasti jo ko vjeta, kur kem në Dubovës. A tje prune në farlojmi në shkollë, kem qatu musukos për kam, e u lekësi e kretjë në ardhe e kanë kontrolu për zjetën kur gjurë. Nuk mujtën me zjetë. 3-4 a tje kena kontrolu. Vëllohi shumë pak, muj me thonë në knena njena veç jo pak ka përkraje për popli. Ja, që ta është marë, tu kanë me thonë që ka pobujnë që ata që atë. Qështu. A ti kishë prekë të tonë gjëgjë zemrës, pa shazotin qështu nuk ishë bo brëbac. Jo. I onë ti kanë thonë njëtit nuk jetë besën kur. I njëtit tonë tit. Po, ata këshin pas ne kërinë mamarinë. Hasder për 22 mojnë qysh me bo që ka me marue më artu. Se nuk kanë prek, po thujnë ata paramilitarët, nuk jenë kontë paramilitarët e Serbijës, po të krejtë që tuhit. Krejtë ta kriminellat e që tuhit e kanë bo që të zëzitë. Vucina me shokë të vetë, thash me kryetarin, me atë Doknicin. Aj tjetëri, krejtë që tuhit jenë kontë, krejtë. Mua më kanë qitë të vorët, edhe ju më konu në me dhe gruë, nëjse me rije, me djale më ato. Vesh ma bëjke prava s'ko të groble, shko një dhejtë të vorët. Pasha zotin, ata nuk kanë prekë, nuk muj me rajtë me janë gjitë kur. E këta të këtë shpia ka rimonit, që ta i kanë bo qëtu që i kanë morë. Mesajë ja, mos pej presidirën të sot që ashtë, e dektejnë në fund me punu ma shumë. Me këtyrë që ta jetima ma shumë, mësë me au këfyu shkenë ma që shkja u kanë kryje. Nuk po njën kërkush për ta, unë po tutë na shumë që po shkelin gjatë tyne dhe kanë hupë, edhe këto krejtë. Ishtu, nuk di që ka me thonë tjetërsen, fjallë po e punë, jo, që kjo keqë.
kjo shumë e keqe, ta po shahojde. Po, me kalzu pak të merën që shukon prej fillimit, që shtu fillu prej Likoshani, Qerezin, a thonë, pasanen prekaz, edhe aty filloj lufta për gjithshme, filloj mobilizimi u shtris të lirimtarët Kosovës. 99-ën, aty isha i veshu në dhe në 98-ën si antari, pjestari u shtris të lirimtare. 99-ën krisi lufta e për gjithshme gjithë Kosovën. Në atë fshatin tem aty në Dubovcë, u të bun me të natu disa antara, bethmi e pleqe, që nuk eken prej atyhet. Erdhen paramilitarët sërb, i murën, i qunë në shkodën në fshatë, i Dubovcë, i pleqketen, i maltretuën. Pasa ne ju granë prej atyhet kom, në atë zhek të madhë, dikur në prill, apo majtë ka qenë, majtë me sa. Edhe ju kanë gra deri në Drenas, aty kanë majtë një avë ditë në qilë të hapur pa hongër pa fi. Prej aty s'kanë pas qa me hongër, hajde damë, shpërëndamë, dikush me shku si zonë e lirë, dikush me bërbëftës. Pa aty fillon një ofanzive, ashtë për e shkaut. Edhe shpërëndohen, dikush rrinë aty, dikush shku në dërkëpina, ta qa shku në milicë, se në rajtë, si njërë ka me qikat e veta edhe vojza jem, atë 20 vjeqare, vrahen në klinë skenerajt. Pasanej vërrosen, nuk dishë mas ku jënë, e masanej në tregun se jënë klinë në skenerajt. Pas luft të shku mi murëm dhe i prunëm atë në fshatin të Dubovcë. Po ka pas kohë na kemi shku atje atje si mas luft të shku një nevoja, po prap na unë krejt kohën këmë qëndru në Dubovcë atë, me një ekip të shtarve. Kemi posë dënë gjore, si të kisha posë nësa kamerë, sa të kisha dokumentarë sa duash, se ku mujtë me fotografu balë. Pa të herim shefën kamera në përdosh, këta është bëjqesën e për kanadgjesën në përdosh për së në tia. Shumë pak, veç që na për shemës të në për shoqata mënuëm ka pak, qeveria, institucionet të në atë, të atë jashtet nuk jënë të boheqë. Kur gjo? Ves lafë. Lafën lele. Po tash nuk e di, ka disa familjarë që nuk dojnë me pajtu me ato, që shkumë dhe gjuhë. Nuk dojnë me pajtu që i ka hu bjallja, po qika, po kush e dikua. Ta që shpothojnë, bëjke, zdojnë me pajtu, ta shtojnë që jënë meqë, aty nështë edhe ma shumë se 400. Nuk e di atë farë rastë, që po bata, që po marohet. Që kërësore, kumë një që nuk po dojnë me pajtu me ato, jo më djallja, jo më gjallë dikonë. Apo se qika, ose reja, ose. Kanë gjurëmu dhe më thonë nuk kanë gjetë kur gjotë, dikur nuk kanë gjetë ka pak, se që shta dhe ma muti ma herët atë në Dubovcë, pa të më si mas fjallëve, o, kena di dhe zonë, o, kena pa, kemi e këshyra, atë nuk u gjinë kur gjë për fatë, qenë se bashkë atë në fshatën, beqinë që është në atë kur 74 vjeqare, i su gjinë kur një hoxë e beqinësit më lajdrizi që i të ishin, orë djali e në verit pe kullë, i veshë në shtarë, nuk u gjinë kur. Edhe plus edhe 17 tjerë që i ka mamuti këto. Dhe më thonë këj ka të kryqë që të koqë këtë libën që i ka vetëm ta që jënë civil. Dëshmërët nuk i ceku në heqë në ato. Gjë e saj e pas ka posë dhe ty më vra. Pa ka të zhdukun aty, se na jemi që aty afert e dim, ka të jëmë dikur 7-4 familjarë dëshmërëve aty. Dhe më thonë që ka dhe të zhdukun, të ka të zohë që këj rasti qyshe pa tem kë i sufën bëjem për i kullë djallin veri, taj nuk u gjinë që da saj ditë e kur. Po po thëmë pak është të i punu, shumë pak. Po e atje dhe edhe nuk i shansë me shku, po na jemi vazhdimisht të i thonë që pak është të i punu, mu punu pak ma te për qëto familje. Nuk o të punu, ja. Mu punu pak ma te për, zidë mështë për zhdukunit. A gjithë me ndonë që e ka dikun, veç u më shefë se gjallë është dikon. Ato e në rast e matrone, se na për shemë që e dim ku ka vërëne, shkënja, kënë një dua, diçka një elhamaj, diçka, apo një lullje, apo kuptan, pak ma me vogël e dhindja. A këta që i kanë dhukën e kanë pak ma fështirë. Ki e pare që përthen ku dushë, ki e pare s'ka kur gjë.
e kryjnë për shembull shkollën, e kryjnë fakultetin, magjistranë edhe kur gjyheç. Të përdit që kur shra nashohen komunën tonë, përdit lullëzojnë punëtor të rijë. Qovët në administratë, qovët vëzita, qovët atë, po është që ka pas lidhe, nuk është me qide familjarëve. Na vazhdimisht kërkojnë për shembull një mu, edhe pse jam edhe në shoqatën e martirëve me Mahmutin, nuk qyrim për këto absolut. Po, qyrim, bojnë diçka, amon nuk bojnë kur gjë. Ata shapë, ju në metë jetima në atë kohë për shembull, më të dy vjetë dikur në borku në nonës. Sot ata ju në rritë për kraje s'ka. Nuk ka për kraje që me përka ose në shkollim, ose në punësim dikun. A që s'ka të humbën, që shta Mahmuti ma heret, këj para folë si e. Tu kishë pavy gjithë cilë me preka pak. A që s'ka të humbën si intereso heq. Bile pak edhe që shme thohë këtë gjanalt, jaman që në kumru familin të s'ke mujtë. A s'këna mujtë me ru. Diko ka rokë ma shumë, diko ma pak. Dikuj si vynë, jëdë, për shembull Republikë apo diçka. Po Amerikën jallë mos e vyn, ju ka shu familja. Popullas janë ngosh, sta qelë dere. Shkon me diçka për shemb që e qëni kërkes për një ushqim apo diçka së përgjigjen. Blekolla si ta tilë që thët në këni tesh, të në këni për shpijeti. Bo t'i bëhe që i pojlypin për veti. Lekështë e sopje, shumë. Si s'ki, për kraje për shtete, kërkosh nuk një mërë. Për kraje për shtete s'ka. E ta është njerëzit vinë me ndojnë që na dëmozdoshëm jemi ju dhonë dhima me të lypële që i kemë, që për veti t'y ben lypës, asun, asun, Mahmuti. Pa e thëtë, në takon, po ku takon mërë jetë të punu atë? Jetë të punu me mujtë me zizgje, me një mu dikuj që 25 kila mirë si konë shpe. Na jemi shumë zhgënyu me këtu. Unë të kalzova, kur ju më konë luft, ku një përsham më ka vëra qika, një ka mbota, një va dy vlazë një plagos, si gosë e kesha jetë në zvet, apo pështoj, apo jes, apo po vrahna. Po ku më thonë nashtë në shku për vatan, për qitë tokë, për qitë liri, sodit, adi se ku më posë dhe, të sot jam i zhgënyën, shumë mërzit në kur më bjenë në, për ata që jo veç mi, po shumë që në shku sëtë po shkelin, po shkelim i gjak që ty në martirëve dëshmorëve. S'ja unin heqë.